Shtëpia e Librit do të kthehet në shtëpinë e kryetarit të bashkisë. Kështu e ka cilësuar kandidata e Partisë Demokratike, Valentina Duka, kthimin e bibliotekës së qytetit në ambientet e bashkisë. Kjo lëvizje sipasaj ka irrituar intelektualët e qytetit, të cilët e frekuentonin dhe shfrytëzonin fondin e kësaj biblioteke. Partia Demokratike tha ajo nuk do të rreshtë se denoncuari këto ndërtime. Zgjodha këtë intervistë abi këtu para ish bibliotekës së këtij qytetit. Jemi shumë të shqetësuar, janë shumë të shqetësuar intelektualët e qytetit, qytetarët që kanë dashur bibliotekën, që kjo bibliotekë nga shtëpia e librit po kthehet në shtëpi e kryetarit. Ajo duhet të jetë shtëpia e librit në këtë territor, në këtë vend, ashtu si kundër din të gjithë qytetarët. Ka qenë një nga kishat emblema të qytetit, kisha e Shëngjergjit. Dua ta citoj sepse këtu është shuguruar prith për të parë një nga intelektualët më të mëdhenj të shqiptarëve, siç është Fanoli. Por gjatë komunizmit ajo u prish dhe u kthye në bibliotekë e qytetit. Në këtë bibliotekë kemi punuar të gjithë, jemi edukuar të gjithë dhe unë kam një dhimbje të madhe, do ta gre zërin fuqishëm për të bibliotekë, sepse ndërsa intelektualët e viteve 30, një nga njerëzit më të emancipuar, njerëzit që deshin qytetin dhe Shqipërinë, i dhuruan librat e tyre, pasuritë e tyre më të mëdha të familjeve kësaj biblioteke. Kjo bibliotekë ka pasur fonde të rëndësishme të antikuarit, ishte nga bibliotekat më të mëdha pas bibliotekës së Tiranës, nuk dihen ku janë librat, kam informacione nga qytetarët, nga punonjësit e vjetër të kësaj biblioteke, që dhe transformimi i librave është bërë jo sipas kushteve të duhura, në mes të shiut, pushtetarët lokal do mbajnë në përgjegjësi për këtë institucion të memorjes, të intelektualizmit dhe të qytetarisë korçare. Më vjen keq që dhe ky shesh, që dikur quaj shesh i Bangës, ne këtu kemi marrë pjesë në aktivitete, më vjen keq që Korça sot nuk ka sheshet e saj të bukura, dhe jam shumë e shqetësuar unë, arkitektët, intelektualët e qytetit, Partia Demokratike, edhe për një strukturë shumë të shëmtuar, që po ndërtohet ngjitur me godinën e qarkut, që po ze pamjen e qytetit, dhe po e shëmton qytetin jashtë masë shumë. Partia Demokratike me programin e saj do të jetë partia fituese në zgjedhjet e qershorit. Ne do të qeverisim të gjithë Shqipërinë, do ta kthejmë Korçën një nga qendrat kryesore të intelektualizmit. Korça nuk duhet të jetë në duart e një grushti njerëzish, por në duart e korçarëve, të intelektualëve, të qeveriset me dinjitet, dhe do ta kthejmë në një nga qendrat kryesore të turizmit dhe të civilizimit urban dhe agrar. Programi Partisë Demokratike theksoj Duka është mirëpritur shumë mirë nga familjet korçare gjatë takimeve dermëder, pasi sipas saj do të rritet mirëqenia me pensione më të larta, taksa të ulta dhe mbështetje në sektor të tjerë.